3.8 milion karta SIM me 2.6 milion pajtimtar ka arritur përdorimi i rrjetit celular gjatë vitit 2023 në Shqipëri, sipas Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare. Në raportin vjetor në Kuvend thuhet se janë pesfishuar ankesat e qytetarëve për çmime të larta të paketave të komunikimit në telefon. Në mobile çmimet e pohoj kanë ardhur duke u rritur nga viti 2022. A ka abuzime në çështjen e tarifave dhe paketave që bëjnë? Shumë herët ne jemi në monitorim të tregut. Dhe jemi dhe në dialog vetë me kompanicët, po nuk ka një instrument të mirëfillt për të matur me presje dhjetore se sa gigabajt, se sa megabajt përdoret, është përdorur, nuk është dhënë sa duhet e tjera me radhë. Mbulimi me sinjal vijon të mbetet shqetësim, madje edhe në zonat të banuara apo turistike. Selc, Vërmosh, Reç, Tamar, Vukël, Kelmen, Leçet e Hotit, neve nordikve të Veriut, kur na vjen rradha që të kemi val edhe internet? Operatorët kanë marrë mbas kërkesës sonë, janë duke punuar, kanë marrë masa provizore dhe presin të dali leja për ndërtimin e stacioneve. Në disa raste duhet ngritur një stacion i ri sepse është dhe relievi i tillë që është shumë problematik. Jemi duke punuar për disa muaj tani dhe me ARSH-n dhe me MIEN për tunelet e Llogaraz dhe Skërficës. Kreu i AKEP, Tomi Frash, ritha se shërbimi 5G do të aplikohet në vitin 2025, fillimisht në qytetet e mëdha. Deputetët e Komisionit të Veprimtarisë Prodhuese veçuan përgjigjet e vakta të kreut të AKEP për çmimet e larta, për mungesën e sinjalit apo kablot merri manga të internetit në rrugët dhe pemët e qyteteve, duke u angazhuar të thrasin një mbledhje tjetër ndërinstitucionale me bashkitë për të gjetur zgjidhje në instalimin e tyre nën tokë përpara se të shtrohen në rrugët.